është e dëmshme kjo lloj dashurie, ky lloj justifikimi? Pse duhet të jenë njerëzit e fortë që të thonë që shiko, mbase instinkti e do, por prit se kjo nuk është dashuri, kjo është një gjë jo e mirë. Përse duhet ta ketë parasysh? Se kam idenë që nuk është e vetmja. E dëgjojmë shumë shpesh këtë, biles në biseda intime ajo u rrëfyet shumë e sinqertë. Sepse në biseda tavoline ti flet dhe me njerëz të artikuluar dhe kur vjen puna thonë në fund po e dua dhe pik. Po e do, po këdo. Sigurisht gjithë themi sindroma e Stockholm. Mos dukem si zysh, por që të bëjmë këto pyetje të vërteta. Pra në psikologji themi sindroma e Stockholmit, pra që dashurohet me zonusin. Zonja vërtet në brëndësi e do atë. Pra edhe rrethanat e bëjnë që atë do, pra familja, fëmijët, ambienti i sigurt edhe ajo. Por nuk krijon atë sigurinë. Pra që neve që themi ambient familje do të jetë ambient i sigurt, nuk e krijon këtë gjë. Nuk duhet të duam dikë për hatër të familjes, për hatër të fëmijëve apo për hatër të disa rrethanave të tjera, sepse vet vuan. Pra nuk kupton atë vuajtjen që ke kohën që po harxhon. Edhe fëmijët, ashtu si zhvuan dhe ti, edhe fëmijët vuajnë, pra edhe ata i kuptojnë ato emocionet që ti ke, ato përjetimet, pavarësisht se ai është largë.